Mirëdita. Më duhet ta filloj këtë fjalë për të informuar shqiptarët se nga ky moment e tutje, ajo që deri dje është njohur si Skapi i Partisë, do të quhet tani e tutje Qendra Kombëtare e Shpifjes dhe Dezinformimit. Ky institucion lëshoi dje mbasdite dhe natën, gjithë natën, në Tiranë se ka pre mandatin e arrestit të Tom Doshit dhe se në mëngjes lajmet po nga këto burime aty afër vinin se Toma është arratisur. Tani imagjinoni ju se si bëjnë hetimet këta. Imagjinoni ju teknikat e tyre të hetimit. Ndaj dhe i ftoj shqiptarët që sa herë të dëgjojnë fjalën SPAK, të kujtojnë lidhshëm me te Qendra Kombëtare e Shpifjeve dhe e Mashtrimeve. Kaq sqarimi. Toma nuk është arratisur, as ka apo s'ka mandat arresti, asgjë prej gjëje, po ky është një gënjeshtër e tmerrshme që është hapur nga Qendra Kombëtare e Shpifjeve.